Ka dhënë me punu derisa jetë e kry fakultetit. Valdoj kamerjer. Qëre kjo qika tjetër, hajde një pytje. Edhe këto dy janë në refuzun. Ja, qëto njeri s'po ndokët. Plus edhe faturat rrymës pas kanë to. Trajnimi është 649 euro nëse studenti vjen fizikisht, po e ka edhe modalitetin online, 549 euro. Për më kyqin këtë trajnim, dush më konë veqi mirë me numra. One këto publikisht më i muzotu që më i më bëgë shiltarë jo të financiare. Te fakultetit kena orë sëtë, jena të po te për shumë njerës të ka lukë nej, na unë e sëmë tjetër kënë para prakesht, mirë po unë alëm, për shkak se në thanë që është sëtë testi pranus për regjistrem në fakultetin ekonomik, juridik. Hajde ti pytëm studentat që ka pretendojnë me punu për gjatë kohës sa jënë të e kry fakultetin, edhe që ka presin me punu masit e krynë fakultetin. U, sa njere, te për shumë, studenta. A na përgjigjesh një pytje për kamerë? A kështë pritu? Okej, okay, suksese. Cilin fakultet jetu apliku? Më marrën me prit një shoqet. Për kamerë, po jo? Jo? Qëre kjo qika tjetër? Hajde një pytje, hajde. Ne një, edhe këto dy janë refuzun. Cilin fakultet jetu apliku? Ekonomik. Ekonomik. Qëka pretendon me bo nëse se ka lënë testin? Valoj, me hinja fetë. Me provu apo? Çka do të më punu ndërkohë derisa jetë e kry fakultetin? Valloj kamarier. Kamarier, a? Okej, okay, suksese. A na përgjigjesh një pyetje për kamerën? Qysh e ke emrin? Olta. Në cilin fakultet a ke më marr pjesë në testim? Po në drejtimin kontabilitet, banka dhe financa. Kontabilitet, banka dhe financa. Okej, okay, çka pretendon me punu mas ne? Me majt trajnimet Melita and Partners, e cila ka më ndihmu për drejtimin tëm. Apo, apë se qa bujnë ata? Është kurs për kontabilitet, që të ndihmon shumë për të ardhmen tone edhe që ka më ndjek gjatë kohës që edhe ka më kon fakultet nëse pranona. Po edhe nëse nuk pranona, besoj që ka më vazhdu njëjtë me ndjek kurse. Melita and Partners, hajde e gjejmë. Së që zbëj kam i vizitu edhe këta. Veç i shalla si janë largë. Elita, okej, okay, të parën ma qitin Google. Të këqyrëm, okej, okay, lakrisht objekti, s'ko ka largë, a shkojmë? Hajde, hajde të këqyrëm qka është Melita and Partners Business Management Consultant in Prishtina, koka, okej. Okay. Të këqyrëm që ka oferojnë për studenta, që ajo studentja po dhe që ko me shku që të me kry kërës, ndërko sa është të e kry fakultetin. Që të do të me konë? Dhe rand hoteli, po ta është është në objekta. Ja, që të njeri s'po ndokët, plus edhe faturat rrymës pas kanë to. Qërë mëre, që në të pipi shkrujka, për që që e kam farë baneri dikon. A, është që kjo mëre? Po, Melita. Inshallah, s'na bojmë. Përshëndetje. A, është Melita që kjo? Na erdhëm prej fakultetit ekonomik na rekomandun, s'pë dija mujna me folë me juve, a me dikën që është përgjët këto? Po. Që këneja? Po. Po vreja që është zyra e shefav që aja. A me shku që atë? Përshëndetje. Si e? Qish po kalon? Melita, po? Po, Melita. A e ki problem që shto Melit me kamer në ardhëm prej... Interesant. Po, ardhëm prej fakultetit ekonomik poshtë provimi pranus që i kej studentav, e unë shkova mi u boa pyti atyne me qka kanë mu marë masit e krynë fakultetin, e a kanë me punu gjatë kohës a e krynë, e dikosh pej studenteve aty në fa që pëdën me kry, me përfundu një trajnem të Melita and Partners, ma përmeni diqka për kontabilitet, thasht vite këqyri, masakt. Njështë se kjo orë, veç, okay. A pa ullën pra, mas e veç pas... A mullë që do, a? Okej, okay, fajmë diret shumë me litë. Atëherë e kështo, a mund është me në kalëzu ma shumë, ajo në përmeni një trajnim që pe bëjshë, për 6 mujor me i përgatit studentat, do me thonë për rrugtimin e tyre profesional. Po, kë në fakte paska pas fjallën për nën punës kontabiliteti, është trajnimi jonë ma i ri që e keme akreditua dhe keme me fillu në shtator me grupin e parë, është një trajnim i cili, që në është asi kompanini intro, na mojmë trajnime që shprej 2010-ës, edhe i një mojmë bizneset me digitalizu financat. Mirë po, shka kemi vrejt, në që truktim është që biznesi, kontabilistin e ka vishë për tatime, e vetë hekë për me pas dikon mrena. E vërtet.
se nuk e ka zakonisht një zyrtar kontabiliteti që ja menaxhon mallin, shitjet, blerjet, bankën, planifikimin financiar. E tash na e kena bo që trajnim që kam i bo gati për punë trit. Dhe me thonë trajnim që është i bazum në nevojat e tregut, jo trajnim akademik që kime shku me mësu teori, po trajnim 80% praktik që kime bo gati për punë. E qka përfshin trajnimi, kush e ligjeron, logaritë që i kam 12 vjetë, spjegom ma sa ma thjesht se këto termat e kontabilizmit e financave jënë pak delikate për neve që zjenë atë fushë. E vërtet, trajnimi i ka 4 module, fol për qysh regjistrohen transakcionet ditore, pra një me bler diçka mall, një shitje, një shpenzim, kalkulim pagave. Mande e ka modulin e dytë që ka të bëjë me koston, për shembull një fabrik, sa i kushton mallin veti, sa ka stoqe, kush është produkti më i shitur, kush është klienti më i mirë, sa rroga kom jap mua. Edhe ajo, krejt këto. Edhe është moduli për tatimet në Kosovë, se për më kohën kontabilist i një kompanije në baza ditore të dushmi ditë edhe tatimet. Pag, kur merë, ka tatime, kur bën një shqitja, një blerje, ka të vëshë. Në fund vitit, bën deklarimet vjetore që ka tatim, fitim, edhe krejtë qëto mësohën trajnim. Në këtë kurs, do me thonë, kënë kanë me pas pike referente studenta që e për cilin kurs? Do me thonë, për shkak që trajnimi është me të bo gati për punë dhe krejtë praktikë edhe ligjërusë të kena zgjedh me përvoj profesionist që ushtrojnë profesionin për ditë. Pra, qëta kandidat kanë mi bo gati kontabilista edhe kanë me i përgatit për botën reale. Pra, nuk kanë me fol në mënyrë akademike, po normalisht kanë mi shkri teorin në praktik që mi pru sa ma ofër kandidatve. Okay. Adin që thoi një fotosanimi fjallë, që ashtu ka bo konë trajnimi, kanë me hi në veglat matë funit që janë me trendet globale të softverave, edhe kanë mi po rjedhën e para, sa pare për hinë, sa pare për dalin, sa pare në bankë, sa mall ka, kush ka burgje. Në me thonë, është komplet kret praktik, edhe këta profesionistat kanë mi mësu shka ju vynë bizneseve në baza ditore. Se sot, bizneset heken për me pas njerës të cilt, përmena jo njerës, po ekip i cili ka me informu biznesin kuj ka pun të mirë e kuj ka pun të keqë. Okay. E studentat shambull që i kryin këtë kurs, a kanë me marë farë certifikimi, farë diplome? Po, programi zgjatë 6 mujor është në total, edhe pas se cilit modul ka teste, edhe në fund është një provim, i cili është provim i përgjithshëm për mu pajis pastaj me certifikat për kryerjen e kursit, është program i akreditun për autoritetit kombëtar të kualifikimeve, edhe faktikisht kredit NIFEN, dhe me thonë merë kredit që NIFEN. Është shkollë, program, nëse muj me e quj që ashtu i zanatit, që të bën gati për punë. E shambull studentat e dalum, ata që vinë dhe performojnë mirë, a ka gjasa jo me i rekomandu të një biznes që ka një pozit hapën, apo që shkon kjo puna, jo veç e kene pjesën e kurset, diplomimin edhe? Në fakt, kjo është pjesë e programit, puna praktike, është për studentet e suksesshëm, na veç se kemi bo disa partneritete dhe jemi në vazhdimësi, përbesaj që numre partneriteteve dhe në shtaturë ka me vazhdu edhe me urit. Për ma te, për jo vetëm punë praktike, po nëse kandidat e tregojnë vetën gjatë asaj punës praktike, atër kanë mundësi edhe me vazhdu angazhimin me orar plot në ato kompani, sepse e përmena dhe këtë fillim kjo ka arsi rezultati vetë nevojës së tregut. Kështu që ka punë praktike. Sa ka me kushtu kjo trajnim elit? Trajnimi është 649 euro nëse studenti vjen fizikisht, po e ka edhe modalitetin online, me ndjek prej komoditetit shpis, 549 euro, por e veçanta tash është që kemi një zbritje 10% për regjistrimet që ndodhen deri me 16 gusht. Do me dhënë 649 është totalit, cilin mundet me pagu më rana 6 mujve çdo muj? Po, me këste, janë 4 këste në total, po 649 është vetëm nëse vjen fizikisht. Për ndryshe, nëse thjesht zgjedh online me viju trajnimin që mundet prej kudo në Kosovë, atëherë është 549. Me lidh, a do të me dit në isam para prakesh për me ardhën këtë kurs, se për shambullone
e din, paka shumë në shtatë karo me po kontentin tem, jëmë kyqë këtë gja shumë botën financiare, po halos, po menej që jëmë eduku që shdojt në raport me shpenzimet që i bëj, po kam qef me i dyfishu investimet, po menej të ardhërat me i dyfishu, mirë po me i ullë pak shpenzimet për menej. E, defektit e na është që rinia jo nuk edukohet në aspekt financave. Da me thonë, për me ditë pak për financa, dush me shku në fakultet ekonomik. Ka mungu kjo fush. E tash, për më kyqin këtë trajnim, dush me konë veqë i mirë me numra. Okay. Kështë që nuk da me thonë veqë me... Me një, do me thonë. Po, me u posh. Mirë po, edhe, masi ti po dënë mi dyfishu të ardhënat edhe investimet, unë këtu publikisht më i muzotu që më i më bë këshiltare jote financiare. Apo, e qka kishe buti për shambull për mu, shambull si këshiltare financiare jam, ja qfar... Tash, kjo është mua abet që duhet mu ullë, me ti bot do pytje, të ardhën atuja, bugjetin tënë, ku dënë me investu, shka dënë me bo, dhe në basë qasaj me tja rekomandime. Shka na bojmë bashkë me klienta tonë është që veglat që i përdorim na, i ki edhe ti të njëjtat. Edhe e shem me një njëjtën platform, atë u dyfishum paret ajo. Po ideja kretë kësaj është bërim, që kur ta merë një vendim, e merë të bazum me një informata, që shiki punt, ishe numrat edhe merë vendim. Fakt më rehu bona dhe me këshiltare, financiare, faliminderit shumë me litë, s'po të marë ma shumë ko, shumë faliminderit që na prite e suksese me trajnimet. E po, të me lita and partners, interesant ke, këta po të përgadit kanë, opa, a duhet me prejkë farë, me tru s'farë, a me të në qëto pëmdohët. A qëllët kja? Apo në qëllën e i koshmëre? Qështë qëllët kja? E në olja dritën. Nëse ju pëlqen që a bëj, me nëzis po pres të ashtë i milioni ta kem me melitën, po dëfka dhe ti pra, a qëto? Okej, okay, qëto po bëj ka. Qëre, e prej ka këto nalë, qëtire kum posë me i ronë fjetë gjellë. Kër është kjo nalë, kur dënë me shku poshtë, dhëtë me prej këto, gjellë dy ati prej këtë. Si do qoftë, u bona dhe me këshiltare, financiare, me lita njerëz, me nëzis po pres me loni ta kim me të, edhe me ardhë mu eduku ma shumë rrëth asoj që ka mëj me përmirësu në raport me financat e mija, për ndryshe nëse ju pëlqen që që shkaj të gjashe, shkaj poshtash, nëse ju pëlqen që a bëj, ju pëlqen kontenti jam, hajtë follow, një më bërim pacolle me që ta më rëmgjenin këtë platformat, këtë kontenti jam, që ka e prodhoj, unë e publikuat në nacionale emër me cilin, po ashtu më një më në gjithë në krejtë platformat, tash, ashtu shku poshtë, ashtu shku.